botuar në gazetën Albanian American në Boston në tetor 1956, në faqen 4, dhe ribotuar në gazetën Drita e Vërtet në tetor 1965, faqe 3. Letër e hapur. Hirësisë së tij Fan Nolit. 20 vjet më parë, eca 60 kilometër me marë kua, disa shkrimet hirësisë suj me i studiuaj gjatë pushimeve të shkollore. Lexuesit mund të pyesin, po pse eca aq shumë? Unë banojshëm në duke qenë një ditë më kam prej shkollet. Gjyshi gjatë netëve të gjata të dimnit, e mësuesit në shkollë më kishin folë me një admirintëve të posaçëm për një njeri të quajtur Fan Nolit, i cili banonte në një vend shumë larg për të idetit. Atë që ishte drejt past, më kishte premtuar të gjitha veprat tuaja bashkë me lakutën për vakancat shkollore. Mbasi i premtova atë fishtës se nuk do t'i merrshëm librat me vete kur të shkojshëm me rujt në maj, se mund të më zante shiun. Më duk vetja si njeriu më i lumtur i botës. Plot shënë e verë, mora rrugën e malësisë, duhet të qyrë me kujdes qiellin, a mos duket në një re. I kam të gjalla parasysh, tamam si darkën e fundit të Da Vincit, fytyrat e atyne burrave të thjesht, të përshitën nga rrezet e diellit, e të plapun para kohet, nga jetë e vështirë e nga skami, të vëmëligjue, dërsa në lexojshëm veprat tuaja në dritë pishtarit. Kur e mbarojshëm leximin, me një sa që u vinte nga loçka e zemrës thoshim, sa burit, sikur të kishte Shqipnia ma shumë ma sigurësh. Admirimi i atyne burrave të thjesht, zoni rajt thella në zemrën time, e deri në vitin 1946, kujtojshëm se malësorët, që janë të zgjut prej natyret, por janë të kulturuar, kishin arsye me pas një korrektësi aq të madhe me në qëve veprat tuaja, e bile shpeshherë me insan përmendësh. Nuk u besova synet mi, kur pash telegramet që hirësia juaj i ka quajtur herë mas here qeverisë kasapëve të Tiranës. Në këto telegrame, hirësia juaj jo vetëm që aprovon çka bajnë ata që kanë deklaruar qartësisht se nuk besojnë Zotin, e kanë fut në burg evra të tjerë që nuk i ndihmojnë me shprehjen e Zotit nga zemra shqiptarëve. Por si duhet qenë një burg me famë, ju i keni paraqit komunistët e Tiranës në sy të botës që njerëz të daj me qeverisë popullin shqiptar. Unë i thojshëm vetes, shpejt tash e hapet syt, e mërvesht punë. Mjerisht, ju jeni të ujrat njëjtit fy. Ju me qëndrimin tuj, jo vetëm që keni damtue popullin shqiptar, por se keni mohu edhe tradita më të shenjta, ato tradita që na dallojnë në të gjithë popujt e botës. Besa e burnia shqiptare thonë, ku të hash buken, mos e përmes kupën. Me gjithë që Amerika është mundur me ndihmue Shqipërinë në çdo pikpamje, tu i marrë në cinin e vetë shqiptar që kishin me të rrugave të botës. Jo e kasnesat tuaj keni marrë një qendrim kundër Amerikës, jo si një person, por se si kryetari meri i vatës. Këta nuk e thot as kanuni, as besa e burnia, e as shqirti shqiptarët. Ju keni praktisë për shkopkisë, e sa në ju nuk është të gjyve në asnjë rast në mbrojtje të kishës ortodokse shqiptare, i cila, si kursi institutet e tjera fetare, është me përdhuni në urnët e atyre që thonë se nuk besojnë në Zotin. Ju me kasnesët tuaj banariti me shok, keni luftuar kundër çdo organizate shqiptare në mërkim që mundohet për shtirimin e Shqipërisë nga sjellja e kryshit të Moskës. Mos kujtoni se unë jam politikan, ase se kam ambicione kulturit. Jo, unë jam një mësues i thjesht. Një ambicioni më i madh për mua ka qenë me shkollë në Malësi e me mësu fëmijët me shkollë me lexuar. Natyrisht, kam pranuar rrugët e botës më parë se Parizin e atyne
dușmane, să se drigi ca cel șumigabușăm. Ca arduha, ci sani iubi de influența mală țikeni, te venek de șărbim tatiune și hui, tatiune ci scan asme angar asme șmate, tatiune ci popdesi de curzi, e de pușat pe sămrimin, vetem, se duan me pas 30 gilirin, ci eu cheni nivelin cuitori. E di se pura šumat se unju ka shtuar, ka një folme ju për këtë punë. Pranaj thirrja ime ka me qenë disa në shtretitër. Kur të shkoni me fjetë në mramje, lëni sytë dhe menoni, përshëndrohuni fort, të të shifë një plak të thatë, një skelet, që stije se si shtirë i rrinë nërdam, sepse ashtu të unit. Ajo është nana jemë. Të shqit një dur të njoma, të e të rrinë shumike dhe një skajt një fushë për qëndrimit, të e orvat me gjithë një kur patatje, me mujt me maj shpirt të nërdam dhe renesë. Ato janë dur të njoma të flimet në Shqipërisë. E di se veni bujarë në të cilin jetojmë, ju ka lanë hirë me vepruhe që shdëdoni, bile edhe me hangër bukën e me tërmy skupën, por se menoni se keni me dhakme sa para zotit. Çuditëm vallë, po të mujtë me pojë qivi i shohë. A thuj të kishte të njatën menim për hyrësin të ujë dhe të ashti. Një ditë nështë të keni me taku e Skanderbegën. Por i thonë se ka me qenë shumë një dhënumë. Shpresoj se nuk i ka randor kopja e djelën dhe cilën nga hasohet e nga hoxha me te. Mos keni fritë, se sikur se dini nuk i ka shfatën me vedi. E mas i këni shkruve mua bukur si kur kush për mi 3.000 e ti, besoj se kam ju afajt të gabim të vogël. Shpresoj se njërësia juj nuk ka me ujtnue për këtë letër, unë prak me të një admiru si shkërmeve të ujë. Naturisht, atyune që se kanë të bajnë me gjene Shqipnis, mashtrusit të për nëri. E po të shkojnë në malësi në herë, pra do t'i letëj shkërime të ujë, por se do të thamë në fondë. Ai nuk që e burë i urtë, që në në bajtë, kur kishim shumë nevojë për një e ti. Now we are reading the English variant of the open letter. To His Grace, Fan Nolit. 20 years ago, I walked 60 kilometers in order to borrow some writings of Your Grace to study them during my school vacation. The readers might ask, why did you walk so far? Because I lived in the Dukatin Highlands, a day's walk from Shkodra city. My grandfather, during the winter nights, and my teachers at school had spoken to me in great admiration of a man called Fan Nolit, who was living in a country far away beyond the seas. Father Jersfishta, blessed be, had promised to lend me all your works, together with his Highland lute, for my school vacation. After I had promised Father Fishta that I wouldn't carry the books with me when I went out to herd the goats up the mountain, lest I be caught in the rain, I felt I was the happiest man in the world. Highly delighted, I left for the Highlands, being watchful of every cloud in the sky. As vividly as Da Vinci's The Last Supper, I can still see before me the faces of those simple men, sun-tanned and prematurely aged by hard life and poverty, listening to me intently as I went on reading aloud your works under torchlight. When I finished reading, they would say in a voice which emerged from the bottom of their heart, "What a wise man he is. We wish Albania had more men like him." The admiration of those simple men was deeply rooted in my heart. And until 1946, I used to think that the Highlanders, who by nature are clever though not cultivated, were right in showing such a great interest in listening to your works and even learning them often by heart. It was so incredible I couldn't trust my eyes when I saw the telegrams Your Grace
the Tirana butchers. In those telegrams, your grace not only expresses approval of the deeds of those who have clearly declared that they do not believe in God, and who have imprisoned and killed all those who wouldn't support them in uprooting God from the hearts of the Albanians, but you have also caused much harm, being a man of high repute, in representing the Tirana communists to public opinion as people worthy of governing the Albanian people. I used to say to myself, sometime he's going to realize how things really are. Unfortunately, you are still dancing to the same old tune. The stand you have taken not only has brought about harm to the Albanian people, but you have also violated and renounced some most sacred traditions, such traditions that distinguish us among all the other nations. The typical Albanian Vesa, the pledge of honor, and valor mean, do not bind the hand which you have once kissed. Do not bind the hand which feeds you. Although America has done the utmost to help Albania in every possible way, folding in her embrace the Albanians who had remained on highway, you and your messengers have taken an unfriendly stand against the United States, and your stand is not that of a mere individual, but of the honorary chairman of the Batra. This is a downright violation of our canon law, as well as of the Albanians' spirit, manliness, and pledge of honor. You have deserted Bishop Kisi, and you have never been heard so far to utter a word in support of the Albanian Orthodox Church, which, like all the other religious institutions in Albania, has been forcibly put under full control of those who boastfully declare we don't believe in God. You and your messengers, Panari and others, have set up an opposition against every immigrant Albanian organization which strives to free Albania from the yoke of the Moscow Toadies. Don't think that I'm a politician or that I cherish post ambitions. No, I'm only an ordinary teacher, and my greatest ambition has been to go back to the Highlands and teach the children there how to read and write. Certainly, I prefer to take to immigration rather than accept the paradise of those to whom you have sent your blessings from afar. Christ has said, it is never too late to repent. Therefore, I believe that after being given enough time and facts to convince yourself that your stand has been absolutely wrong, time has already come for you to render your voice and great influence to the service of the suffering, of all those who have neither food nor clothing, of those who are dying in jail or in concentration camps only because they dare to demand such rights and freedom as you are enjoying in the country you are living. I am well aware that other people far brighter than me have already spoken and written to you about all these things. Therefore, my appeal is likely to be a voice in the void to you. When you go to bed tonight, close your eyes and ponder. Concentrate hard, and you will see a skinny old woman, a skeleton, who can hardly stand on her feet because she is literally starving. That's my mother. You are also going to see tender hands rummaging into garbage heaps at the far end of a concentration camp, trying to find some scraps so that they might survive till the next day. Those are the tender hands of the Albanian children. I know that the generous country we are living in has allowed you to do as you please, even to buy the hand that once fed you. But remember that someday you will have to give full account of everything before God. I wonder what T.V. Shaw would say if he could speak now. Would he still cherish the same opinion about your grace? Someday, perhaps, you may encounter Skanderbeg, but he will be very upset. Take my word for it.
carries. Furthermore, since you have written most beautifully about his brave deeds, it is likely he'll forgive you your small blunder. I hope your grace won't be upset about this letter. I am still an admirer of your works, naturally, of those which haven't got anything to do with post-World War II Albania. And if I go back to the Highlands someday, I am going to read your writings anew. But in the end, I'll say to my pupils, he was not a wise man, because he abandoned us when we needed him most. Professor Tetor. Shënit, lexitësi dhe përkthejësi I kësaj letre të hapur, prej gjuhës shqipe në gjuhën anglishe është një tjetër shkodran. Profesor në Universitetin e Tiranës për gjuhën anglishe, miku tonë, profesor Refik Kadia, folësi Peter Minna në Quincy, Massachusetts. Tani, letra që pason ishte dërguar gazetës Liria për votim si përgjigje shokët e Qamil Buqerit për një artikullin e tij votuar në Gazeta Liria në shtator të vitit 1992. Fatkeqësisht, krye editori I gazetës në fjalë, Zoti Ven Kristo, e copëtoj dhe e bontoj vetëm një pjesën së letrës që I kisha dërguar, atë pjesën dhe ato fjale që I përqyen atij, tamam sipas sistemit e kaluar. La letra vazhdon kësaj. Tetor I gazetës Liria. Për së pari më pëlqen të ju përhiroj për punën e shkëlqyer që keni bërë, që nga numri 2367 të muajit shkurt 1900 deri më tani. Gjatë kësaj kohe, me zotësinë tua, jo vetëm që keni bërë një punë profesionale, po ajo që ka rëndësi më të madhe është se si gazetës Liria, ashtu dhe organizatës, ja hoqën bojën e kuqe të Moskës, që ishte zgjërosur që nga viti 1945. Për këta, meritoni një lavdim të madh. Tani, me keq ardhje dhe, kushdo që është përgjigjës, që lejoj artikullin e Zotit Qamil Buqerit të botohet në rrugërin e gazetës 2400 të muajit shtator, jo vetëm që e nxjerri tërë faqen e drejtë të gazetës, po prapë përsëriti programin e kaluar. Dikush më tha se Qamil Buqeti konsiderohet shkrimtar I madh në Shqipëri. Fatkeqësisht, gjatë regjimit e Enver Hoxhës, tua plot shkrimtarë si ky, e secili prej tyre që provoriste më tepër Enver Hoxhën, aq e mi marrë vesh. Mendimi im është se Qamili ka qenë dhe edhe është komunist me 2 faqe. Këtë e provon në paragrafin e parë të artikullit të tij, ku tallet me perëndim, duke thënë, me çanije kosmike e dërgoi Perëndia kryebiskopin në Shqipëri, nga Kavaja, nga Trimora, apo nga Kapshtica. Kjo është një qëndërim për çdo besimtar, e pa përjashtim feje, I cili ka respekt për Perëndimin. Dhe në paragrafin e dytë, na paraqitet si teolog I fesës ortodokse, pa fjalët me kanunet e veta. Tregon se si zgjidhet ose dorëzohet një biskop ose kryebiskop. Këto janë fjalët taktike komuniste. Këtë taktike përdori Enver Hoxha pasi e vranë Kristofor Kisin kryebiskopin e Kishës Ortodokse Autokefali Shqiptar
se nuk u deshi të fut të kishin shqiptare në patrikanën e Moskës, mori një prift të martuar me fëmijë, Pashkovodic, dhe emëroi kryebishkop të kishës ortodoks patriotale të Shqipërisë. Gjatë artikullit, Qamili kërkon të implikohet dhe të ndirin i Tetor, të cilin jam i sigur që se ka takuar kur. Duke thënë se i ndiri Noli kishte deklaruar botërisht kisha ortodokse autokefale shqiptare është bare kombëtare. Ajo përveç ortodoksëve ju përket dhe katolikëve dhe muslimanëve. Po Zoti Qamil nuk na thotë se ku i pashka tjetër këto fjalë, në cilën libër, ose gazete, ose broshurë i paska i qëtë. I Zot Noli, pjesë pasë, nuk mund të bërti një deklaratët të të. Noli di të gjithë regullat dhe kanonet e ortodoksisë, të cilën mund të ndryshohen vetëm për një sinodi i përberë prej kryebishkopeve të kishëve ortodokse autokefale të gjithë botës, dhe jo nga një person, qoftë ai person dhe patrik. Pra, një shkriptar i kekur, gjykon dhe menton para se të zi kartë, për një themë që ai nuk u ka studiuar. Një shkriptar i moshuar nuk u bie viktim i njëri ose tjetri, të cilët kanë interesa vetjake. Nuk u bie viktim i një prifti megaloman të gabuar, i cili për ambicin e tij mori zjarr midis disa personave të pagavëzuar në Shqipëri. Dhe me në fund, një shkrimtar i dëgjuar dhe me eksperiencë të gjatë, nuk u ndërhy në çështje delikate, për shembull, çështje fetare. Ajo ju përket vetëm fetarëve që kanë studiuar në profesionin e tyre. Sa për neve të vjazhorës, nuk na zë mazia, se neve kemi parë plot mentorina të tilla si Qamil Kuqe. Peter Miller, Quincy, Massachusetts. Tani do ju lexoj një pjesë të Fan Nolit, të cilën Noli me talje paraqit opinionin e tij për popullin e krajinave të ndryshme shqiptare. Ato ministra kolonjare se bahen bura me mend, kudo duan të jenë të parë në mëngjelis e në kuvend. Populletor një kurçar, i ke bujq dhe ushtavar, krah e kokës kanë të sharë, po me thonjë ta bejnë varë. Do të ruash Florin, Katandin dhe Shqipin, me dy qofte të mbushës Silin, e që merë gjyno Kastrin. Me dy këmbë ato ajvanë, që janë gomarë pa din e bahanë, që ku t'i fudesh ti të venën, ti shëqit qitë mjëzëqenë. Atë duen për një shtarë budallej dhe trutharë, që rërën të shesin për farë, merë krujan dhe i larë. Halli mars me skrapalin, ka rezik të ashtë dhe dru, dhe dy ministra letërinë, për çka, se janë patru. Do të kesh qef, dhe të bësh qef, sofrën shktruar si një mbret, pasërore e përëzmet, të cilë gjenë vetëm në përmet. Do që flinë, atë duen, që me zonjat ditë të kryen, zonjat që pjellin zovit, e pasani veqerit. O i gjorë, mos arov lorën, se përfajnë gajnë me gjak, veç i shanër dhe shirita, kësaj pune i ven kapak. Atë tuen luftëtarë, prima dhe kordëtarë, ato t'i vish botës jarë, merë një vitë Kosovanë. Fan Nolit në Brasov të Belgjisë
1928.
profesori shkodran Mhill Marku, hirësisë së tij Fan Nolit, dhe e cila ishte votuar në gazetën Albanian American në Boston në tetor 1956, faqen 4, dhe rivotuar në gazetën Drita e Vërtet në dhjetor 1965, faqen 3. Letër hapur. Hirësisë së tij Fan Nolit. 20 vjet më parë, eca 60 kilometër me marë hua, disa shkrime hirësisë suj me i studiue gjatë pushimeve të shkollore. Lexuesit mund të pyesin, po pse eca aq shumë? Mund banojshëm në Dugajin, një ditë më kam prej Shkodrët. Gjyshi, gjatë netëve të gjata të dimnit, e mësuesit në shkollë më kishin folë me një admirim të posaçëm për një njeri të quajtur Fan Nolit, i cili banonte në një vend shumë larg përtejdetit. Atë gjerësfishta drejt past, më kishte premtuar të gjitha veprat tuaja bashkë me lahutën për vakancat shkollore. Mbasi premtova atë fishtës se nuk do t'i merrshëm librat me vete kur të shkojshëm me rujtënit në mal, se mund të më zente shiun. Më duk vetja si njeriu më i lumtur i botës. Plot shën e verë, mora rrugën e malësisë, duke këqyrë me kujdes qiellin a mos duket në një rend. I kam të gjalla parasysh, tamam si darkën e fundit të Da Vincit, fytyrat e atyne burrave të thjesht, të përzhitur nga rrezet e diellit, e të plakun para kohet nga jetë e vështirë e nga skami, duke më lëgjue nërsa unë lexojshëm veprat tuaja në dritë pishtarit. Kur e marrojshëm leximin, me një sa që u vinte nga loçka e zemrës thojshim, sa burri urt, sikur të kishte Shqipnia ma shumë ma sigurësh. Admirimi i atyre burrave të thjesht zoni rrajt thella në zemrën time, e deri në vitin 1946, kujtojshëm se malësorët, që janë të zgjut prej natyret, por jetë të kulturuar, kishin arsye me pas një koreshti aq të madhe me në gjue veprat tuaja, e bile shpeshherë me nxanë përmendush. Nuk u besova syve të mi, kur pash telegramet që hirësia juaj i ka quhe herë mas here qeverisë kasapëve të Tiranës. Në këta telegrame, hirësia juaj jo vetëm që aprovon që ka bajnë ata që kanë deklaruar qartësisht se nuk besojnë Zotin. E kanë fut në burg e vratë të tjerët që nuk i ndihmojnë me të shranjue Zotin nga zemër shqiptarëve. Por se duhet qenë një burg me famë, ju i keni paraqit komunistët e Tiranës në sy të botës që njerëz të dej me qeverisë popullin shqiptar. Unë i thoj shumë vetës, shpejt tash i hapen syt e merrvesht punë. Njerisht, ju jeni të ujrat njëjtit fyll. Ju me qëllërimin tuaj, jo vetëm që keni damtue popullin shqiptar, por se keni mohu edhe tradita më të shenjta, ato tradita që na dallojnë në të gjithë popujt e botës. Pesa e bornia shqiptarit thonë, ku të hashpuken, mos e përmes kupen. Me gjithë që Amerika është mundua me ndihmue Shqipërinë në çdo pikpamje, të i marrë në gjinin e vetë shqiptarët që kishin me të rrugave të botës, ju e kasnesat tuaj keni majtë një qëndrim kundër Amerikës, jo si një person, por se si kryetari meri i vatës. Këta nuk e thot as kanuni, as besa e burnia, e as shpirti shqiptarët. Ju keni braktis për shkop kisit, e zane juj nuk është në gjue në asnjë rast në mbrojtje të kishës ortodokse shqiptare, e cila, sikur si institutet e tjera fetare, është fut me përdhuni në urnët e atyre që thonë se nuk besojnë në Zotin. Ju me kasnesët tuaj panariti me shok, keni luftue kundër çdo organizata shqiptare në mërgim që mundohet për shlirimin e Shqipënisë nga zgjedhja e kryshit Moskës. Mos kujtoni se unë jam politikan, pasi se kam ambicione kulturët. Jo, unë jam një mësues i thjeshtë. Një ambicioni më i madh për mua ka qenë me shkollë në malësi e me mësu fëmijëve të me shkruaj me lexuar.
kur vonë më u planuar. Pranaj, unë besoj se mbasi keni pas mjaft kohë e fakte me ju amush mendjen se qëndrimi juaj ka qenë shumë i gabushëm, ka ardhur koha që zani juaj dhe influenca e madhe që keni të vehet në shërbim të atyune që vujnë, të atyune që s'kan as me hangër as me shmake, të atyune që po vdesin në burgje e në fushat për qëllimit vetëm e vetëm pse duhen me pas drejtën e lirin që ju keni në vendin ku jetoni. E di se burë shumë atë sëtë se unë ju kanë shkruhe e kanë folë me ju për këtë punë. Pranaj thirrja ime ka me qenë një zanë shkretitër. Kur të shkoni me fjetë në mramje, mjëllni sytë dhe menoni, përqëndrohuni fort, të këshishtë një plak të thatë, një skelet, që stije se si shpirti i rrinë nërdhamë, sepse ashtu të dekë unit. Ajo ashtë nana jam. Të shifni dorë të njoma, të e gëbrynë shumilet e një skajnë një fushë për qëndrimit, të e orvat me gjithë një lëkur patatje, me mujt me majtë shpirtë të nërdhamë dhe renesit. Ato janë dorët e njoma të fëmijëve të Shqipërisë. E di se vendi bujar në cilin jetojmë, ju ka lanë të lirë me vepruhet që shtë doni. Bile edhe me hangër bukën e me përmy skupën, por se menoni se keni me dhanë hesab para Zotit. Çuditëm vallë, po të mujtë me folë gjivi i shohë. A thuaj do të kishte të njëjtin menim për hyrësinë tuaj dhe tashti. Një ditë ndoshta keni me taku e Skënderbekun. Po i thonë se ka me qenë shumë i dhënum. Shpresoj se nuk e ka randor kopja e diellit në cilën krahasohet Enver Hoxha me te. Mos keni frikë, se sikur se e dini, nuk e ka shpatën me veti. Dhe mas i keni shkruhe ma bukur se kërkosh për mi 3 e ti, besoj se ka me ju afalë këtë gabim të vogël. Shpresoj se hirësia juj nuk ka me ujdnue për këtë letër, unë prap metim një admiru si shkën me vetuja. Natyrisht, të atyre që s'kan të bajnë me gjenë Shqipnisë, mas lusë të për nëre. E po të shkojnë në malësino i herë, pra do t'i lexoj shkrimet tuja, por se do t'u thamë në fund. Ai nuk ishe burë i urtë, pse në lënë bajnë,